Mbështetësit e opozitës politike të Venezuelës mbushën rrugët në disa qytete në vendin e Amerikës Latine, kundër fitores së diskutueshme të presidentit Nicolas Maduro. Qindra mijë njerëz u mblodhën në qytetin veri perëndimor të Maracaibo dhe gjithashtu në qytetet si Valencia, San Cristobal e të tjerë. Udhëheqësja e opozitës Maria Corina Machado bëri thirrje për verifikim të pavarur ndër kombëtar të zgjidhjeve të 28 korrikut dhe u bëri thirrje protestuesve që të qëndrojnë në rrugë. Kur ky regjim pasi u mund dhe skema tyre u zbulua, ata zgjodhën politikën më mizore. Kombet e Bashkuara publikuan raportin paraprak të bërë nga paneli ekspertëve që erdhën këtu gjatë zgjedhjeve. Çfarë thuaj në raport? Se rezultatet nuk janë të besueshme, se tonat janë autentike. Ajo gjithashtu kërkoi që forcat e sigurisë të mbështesin opozitën. Machado, e cila u ndalua të kandidonte në zgjedhjet, bëri thirrje për protesta mbar kombëtare për të intensifikuar presionin ndaj Maduros. Ky i fundit që mban pushtetin që prej vitit 2013 ka ngul në fitoren e një mandati të tretë 6 vjeçar, por opozita thotë se ka prova që rezultatet u manipuluan. Komisioni zgjedhor i kontrolluar nga Maduro ka refuzuar të publikojë rezultatet e detajuara të qendrave të votimit, duke shpallur Maduron fitues me 52% të votave. Vëzhguesit e pavarur thonë se procesi zgjedhor nuk ishte transparent. Sipas opozitës së Venezuelës, tubime pati edhe në Spanjë, Australi, Korenë e Jugut, Mbretërinë e Bashkuar, Francë, Gjermani, Belgjikë dhe Zvicër. Por protestat kanë çuar në të paktën 2400 arrestime dhe përleshjet kanë shkaktuar 23 vdekje. Demonstruesit gjithashtu dolën në rrugët e kryeqytetit kolumbian Bogota, ndërsa qeveritë e Kolumbisë dhe Brazilit udhëheqin përpjekjet për të negociuar një lloj zgjidhje që të dyja palët të pranojnë rezultatin. Bashkimi Evropian dhe Organizata e Shteteve Amerikane kanë kërkuar publikimin e listave të detajuara të rezultateve. SBA-ja dhe disa vende të Amerikës Latine e kanë njohur Edmundo Gonzalesin si fitues të zgjedhjeve. Në fillim të kësaj jave, një panel i OKB-s arriti në përfundimin se zgjedhjet e Venezuelës humbën transparencën dhe integritetin.